Natyrisht, mbi Lalin, gjithmonë do të jetë ai si për Marsi tjetër. I madhi Edi Rama. Mirë. Ndërkohë që Lali ynë vazhdon edhe meret me pyllëzimin, me lulzimin e Shqipërisë, Edi Rama, unë them se është arkitekti i së ardhme son. Asa bukur e ke thënë, Mideli, arkitekti i së ardhme se. Jo për gjupo, këshu i thoshin edhe në Verhoxhë, se edhe pse s'kishte shkollë, prap arkitekti ishte e Verhoxha. Ndërsa sot kemi të madhin Edi Rama. Edhe si arkitekti madh që është, kishte shkuar në Kukës për të bërë arkitekturën e një ure. E pash? E pash? Po, kishte takuar edhe ata arkitektët e inxhinierët, gjithë që ishin aty, i kishte dhënë dorën një për një, madje i kishte dhënë dhe orientime, Deli, se si të masin forcën, se si të masin rrymën, jo po pesha, jo po kjo, jo po ajo. E ke parasysh teknik tjetri, Deli, teknik, arkitekt, e thejtë. Moj, se tani po mendoja, a është e vërtet që Gomari është arkitekti më i mirë për rrugët? Më i mirë është, Deli, të pak të në këshu thonë, se më përpara e mirë një Gomarin e qoni në një pikë atje, edhe rruga që do ndishtë të Gomari për të zbritur poshtë, aty ndërtoj rruga, ajo ishte rruga e gjurë. Po, ajo ishte gjurë. Po, për urën nuk e di, si apim për urën këta? A, për urat, kë kemi për urat? Kë kemi për urat? Krye arkitektin Rama!